I shkreu e Aluizni të shkotrus Besnik Kastrati dhe ish për gjithë si këti institucioni Rudi Beci janë dërguar për gjukim për vebren penale që përdurimit të dëtyrës pas përfundimit të etimeve nga prokuroria e shkotrus. Nga etime e prokuroris, ka rezultuar se dy zyrtarët kanë kryer legalizimin e disa objekteve gjatë muajve gush dhe shtator të vitit 2013. Legalizimi është bërë për disa objekte të futura jashtrave dhe në kundrështim e ligjin në mënyrë të kundra liqme, këta dy zyrtarë në kohën e kryerjes së veprës penale kanë legalizuar disa objekte, ndër cilat edhe dy pallate shumë katëshe. Gjatë fazës së hetimit me kërkesë së prokurorisë, gjykata e rrethit gjyqësor të Shkodrës vendosi ndaj dy të pandehurve masën e sigurisë arrest me burg, ndërsa gjykata e apelit në bazën e ankimimit të pandehurve vendosi ndaj tyre masën e sigurisë detyrim për paraqitje.